Më duket shtunën, Po? ka fillu zgjidhja e të gjitha problemeve në Kuvendin e Republikës Po. Kosovës. Edhe një herë? Ka fillu zgjidhja e Po. problemeve e të gjitha të këqija që dy vjetë që janë bo, të shtunën kanë fillu. Pse ashtu duhet zgjidhen problemet? Po, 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 dhuna vetëm me dhunë lahet. Mhm. Ai si vjen me dhunë, ka me dalë me dhunë. Mm Mhm. Maje man. Se nështë se ai, tash më falë si për të thonë, veç Albin Kurtin është njeri i pabes. Edhe desha me thonë, Time Kadrijaj, shumë e re kur ka qenë, e ka kap armën, edhe ka shku në front Po. e ka shpëtu qindra ushtarë të UÇK-së, prej moshës 18 vjeçare deri ku ta di unë. Po. Edhe ka pas raste si i ka ndjek edhe në dorë. E kur ka qenë ajo e re, nuk ka dalë mas lufte me gjujt gur, sikur ky, Po. e mi kall, mi kall Kosovën, parlamentin e tanë në të zezat i ka bo. Po, e kam.